İsmail Bey'deyiz. Dayı, Cyber Cancel Limited, dün niye teslimde 400 lira farkındayız? Ya cevabı da alıyor şimdi, 300 persona da bırakayım kontak ve teli de direkt da bırakayım ve kontak. Polisiye sen, o fiton gibi sizde tutmak, yorulun da bırakayım, orada ya şimdi sizde tiyara partner, ve janë të nga që të ndajë ju edhe rezultatet të një sondajë të respektuar sa i përket dhe sushmëris dhe respektit të qytetarëve që është demokratë o socialist sa i përket të operacionë policisë. 30% të qytetarë të socialistë dhe demokratë bështesi operacionin po që garanton pakete si bërë shkolla, që garanton shkolla si bërë dhe që garanton largimin nga pranë shkollave të pas ato, dhe po ashtu e njita korelativ është edhe sa i përket të shtetjes dhe operacionit së dëmjë. Sa i përket goditjes së panë shumë shpërës. Kemi arrestuar në Shqipëri me qëllime ekstraktimi janë të 3 persona.